Zgjedhjet në Bashkinë e Imarës nuk do të përsëriten. Opozita shënoi një tjetër humbje në betejën e saj për të rimarë bashkinë ku pati disfatën e radhës në librin e proceseve zgjedhore, pasi Komisioni i Ankimimeve dhe Sanksioneve la në fuqi vendimin që shpalli fitues Vangel Tavon. Ka zvendosi rrëzimin e kërkesës ankimore numër 11, datë 9/8/24, të subjektit zgjedhor koalicioni Bashkëfitojmë. Hetimi zgjedhor i 36 kutive të votimit të Imarës nuk arriti të provojë pretendimin kryesor të koalicionit Bashkëfitojmë që rreth 6000 votues nuk mundën të votojnë për shkak të kartave të skaduara. Ne thamë që në fillim që nuk ka ndodhur shkelje, s'ka pas shkelje në Imar, por procesi ankimor ishte një proces për të justifikuar humbjen. U provua qartë që nuk kanë qenë ata 6000 ata mira persona nuk kanë votuar. 160 persona kanë shkuar, të cilët kanë shkuar me dokument, të cilët nuk e kanë pasur të vlefshëm ditën e votimit. Megjithse morën humbjen e radhës për demokratët, betejë vion në një tjetër hallkë ankimore. Patjetër që me konsultimin edhe me eksponentët të koalicionit, ne kemi marrë udhëzime që çështjen do ta çojmë në kolegjin zgjedhor brenda fateve të përcaktuara në kodin zgjedhor. Vangel Tavo duhet të presë edhe pak kohë për të ulur në karrigen e kryebashkiakut, pasi opozita ka 5 ditë kohë për t'u drejtuar kolegjit, i cili pritet të mbyllë një herë mirë sagën për Bashkinë e Imarës.